Rallëherë në intervistat e mia personale, por edhe tek emisionet e mia ndëgjoni ndonjë artist shumë herë. Nuk e di pse kjo ndodh me DJ Dallull, por ndoshta për faktin sepse gjithmonë e sjell risi dhe e meriton të ndëgjohet tek valët tona dhe të bëjmë intervista të posaçme. E përshëndesim edhe një herë DJ Dallull për të dëgjuar cilat do të jenë risit e verës së vitit 2014. Përshëndetje Dallull. Përshëndetje Dugi edhe përshëndetje të gjithë fansat e Radio Dugaçinit dhe përshëndetje të gjithë fansat e emisionit tanë. Unë sa po e thash se nuk e di pse gjithmonë unë nuk e kam zakone që të bëj intervista me të njëjtit artist shqiptar, pra kuptohet, për arsye se të mos bëhemi bajat, por ajo çfarë ti sjell nuk bëhesh bajat fare, përkundrazi, je gjithmonë kreativ dhe original, edhe këtë herë na sjell diçka shumë inovative, kreative. A do ta zbulosh ti apo do ta zbuloj unë? Po, pak është e publikume, ka qenë e publikume kjo. Ka fillu marketingu që shparanje 2-3 ore, do më thonë, gjithë ta i smale ka rancu një farë flyeri, menajmenti gjithë ta i smale ka rancu që jemi të bukë bashku prapë, por këtë ere kemi edhe musafir Ardian Bujupit. Është bashkëpunim i të treve tani. Po si erdhi deri te ky bashkëpunim, ndoshta a u riktheve tek bashkëpunimi që në fakt mund të themi edhe sepse suksesi yt ka filluar edhe me Gentën tani përsëri po vjen në bashkëpunim me Gentën, por është tes edhe Ardian Bujuki. Qysh edhe më përpara kam cek edhe në intervistat e mia më përpara Genta ka qenë një temë që ka qenë shumë guzimtore me eksperimentu edhe ka pas sukses. Kam menduar edhe prap me kriju edhe një farë lojësie diçka, edhe me përsërit suksesin, po kam dish me pas me veti edhe Ardianin se siç edhe kam përmend edhe në intervista më përpara, Ardiani është një artist veçanë që unë preferoj shumë se është shumë i talentuar. Edhe kam normal marrëdhënie miqësore shumë të mira me ta. Edhe e kam propozuar që a mundet me qenë edhe ai pjesë e këtij bashkëpunimi, me një reakcion i parë që ka qenë ka thonë po, I like it, edhe kemi bërë. Kush ka thënë më shumë I like it nga të tre? Nga të tre, une. Në intervistën e fundit, kërë kemi pasur me projektin e Alban Skënderaj, të kam pyetur se a është ky projektin ndoshta më i madhe që ke realizuar. Ti po vazhdon tutje, a mos po e mposht ky projekt të me hershmin? Une po mendoj që për mu është e rëndësishme që une gjithmonë me tjedh diçka të re në muzikë shqiptare. Kjo është mendimi im. Edhe diçka inovative. Ajo është mendimi jem. Më dalë për i këtyre shablona të cilat jem botë që ta njësoj pëtuajte. Qëtë lansim është pëtuajte i njëjtë. Mirë të rikëthemi pak sa këngës. Kënga ban titu në fill. Kush me ndonë se do të andi mësë shumë ti këtë këngë? Po, fansat e Ardianit, fansat e Gjinta i Smajlit, fansat e mi. Po, më shpresoj këto dhe të dëgjën të gjithë njerëzit kude e në klub. Kude që e në klub e të onë mendoj që është këngë ekstra e punuar të shmend klubin. Apo ta demolën unë ato, apo ta demontoj. Krejt fare, du më thonë. Po, këtë të thëmë me pjot besime se sot kemi pasur gjirimi spontane, pak në gjilën, edhe publika u të shmend fare, edhe kjo në ashtyri që të pujmë edhe një eksperiment vogël, po të shifët ajo në klip dhe jetë. Unë në fakt asë një fjallë nuk e thashe saj për këtë këngës, por unë e këto gjithmoni kam thënë e djeri me tani kur kemi pasur biseda se kjo këngë do të jetë jo vetëm hirë i të verës 2014, por do të jetë një ndër këngët me të ndëgjuar atë vitit 2014. Për faktin jo vetëm se është Genta dhe Ardian Bujupi që janë dy emra të mëdhenjë të skenës sonë, por për faktin se kënga është një këngë komplete me të gjitha elementet që meriton jo vetëm të jetë hit siç thash i kësaj vere, por edhe i vitit. Unë mendimi gjithmonë edhe vendimi është i publikut se çfarë mendojnë. Unë mendoj që na e kemi po më të mirën të mundur si tre artist, po ashtu edhe videoproduksioni Intermedia e cila është duke punuar videoklipin. Shpresoj se edhe ata kanë më dhonë më të mirën edhe maksimumin e tyre që ky klip edhe ky projekt, gjithë projekti të jetë rezultat i suksesshëm. Po neve është më rëndësi që publiku të kënaqet, të sërë të dëgjojë këtë këngë në klub. E apo ku do të shëtë dëgjojnë? Do më thonë videoklipi do të ketë edhe disa gjërime nga klubet live, kur mendon se do të përfundoj gjërimet e klipit? Jemi të mendu fund javës tjetër me lancu këngën, po mundet me gjithmonë ka eksese, po plani është në fund javës të ardhshme. Dhe më thënë projekti do tjetë në tërsi i gashëm në ashtu që dhe kënga të lancohet në fund të javës arshme. Po shpresojmë. Nuk po të më thënë kjo është një lajmë ekskluziv për ty Dugi,
po shpresojmë javën e ardhshme, me qenë fund të javës së ardhshme. Gjanat kanë filluar të shpejtohen dhe kjo po më pëlqen. Po, na për atë arsye kemi ardhë, kemi udhëtu unë edhe Ardiane që të shpejtohet procedura dhe të kemi ta lancojmë sa më shpejt që njerëzit ta kenë, dhe ta kenë të jenë të adaptuar me thënë me këngën e Gjintës edhe Ardianit edhe timën në për klube kur ne performojmë verës. E kemi dëshirë që të jetë një, të ketë mramje të sukseshme, mramje të arreshme, mramje të paharuara për rinin shqiptare. Të këthemi pak sa edhe ndoshtë pasi qemi të këstina e verës, do të ketë edhe ndër një projekt tjetër ndoshtë nga DJ Dalul? Ka projekte që jëmë të punu, po jëmë projekte on cue, për momentin kjo është projekte ma i rëndësishëm për mu, për momentin. E ky projekt që është shumë i rëndësishëm jo vetëm për ty, por besoj edhe për Gentën edhe për Ardianin, do të ketë edhe verzionet remix që do të lancohen po ashtu shumë shpejt? Po, do lancohen disa remixe, të cilat kanë punuar ca kolegë të mi, domethënë DJ shqiptar. Ne do bëjmë, do e japim akapellën, edhe ata do punojnë ca verzione se unë po mendoj që ka ardhur koha që kur është një këngë suksesshme të ketë disa lloj verzione në lancim, jo me prit për shembull 5-6 muaj dhe pastaj mu lancu, ne jemi të mandu mas 2-3 jave me lancu remixa. Do me thonë sikur që shpo bot në bot, lancuot një radio hit dhe pastaj lancuon pak të remixa. Dalull, nëse nuk ke diçka të shtosh, unë mendoj se të gjitha e thamë saj për këtë kësaj këngë, do të kishim qef të flisim edhe për shumë gjana tjera, që, jo vetëm saj për këtë këngës, por diskografisë dhe projekteve tjera që mund t'i presim ndoshta në të ardhmen. Të falenderoj shumë për gjitha këto informacione që dhaj për dëgjuesit e Radio Tukaginit. Unë të falenderojmë ty Duki edhe për gjitha të fjallë mira dijes që të në shqiptarë. Shpresojmë që publiku ka me qeni knoqë, nuk ka me du shpru, janë dy artist të mdhaj, për mendimin tem. Unë mendoj që janë dy prej artistëve që kanë fanca ma shumë të rjetet sociale dhe përkraje dhe sepse tani rjetet sociale e numër një për çdo gjë. Si Facebook, Instagram, Twitter, të dytë janë në kulmin e fansave, besoj që ka me qenë një projekt që ka mu pëlqy shumë, jo vetëm një projekt cili është full për të dhe pasaj ka një dështim të ti. Kjo është shpresimi e maj madhë. Që tani po, jam i bindur. Që tani po marrë me mendë se sa shpërndarë do të ketë dhe nuk e di, unë nuk i pëlqej dhe atë shumë kur diçka shpërndohet shumë sepse na bëhet bajat, por definitivisht kjo këngë e meriton të shpërndohet shumë atëherë kur do të jetë edhe nevoja dhe kur të publikohet. Duke të falënderit pasi që të po ashtu të kesh ekskluzivitetin për radio që të lancohet në radio e sporën herë ato e din. Faleminderit. Faleminderit shumë. Përshëndetje Ki edhe nga Genta Ismaili, Ardiani nuk i kemi këtu. Aq. Faleminderit, përshëndetje edhe për Gentën edhe për Ardianin kudo që është dhe e presim me padurim të gjithë adhuruesit këtë këngë hitin e verës që tani pra hitin e verës së vitit të 2014 këngën më komplete që e keni ndëgjuar ndoshta me vitet e tana të krijuar nga Dalull, interpretojnë Genta dhe Ardian Bojupi. Një kombinim i jashtëzakonshëm në skenën tonë shqiptare. Faleminderit Dugi, shifemi, dëgjohemi. Tung.